Toka nuk gjen qetësi. Një tërmet i fort godet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mësohet epiqendra dhe sa ballishte. Një tërmet prej 4.1 ballë goditi zonën e Kalifornisë Veriore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtë të mërkurë. Sipas anketës gjeologjike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tërmeti së mërkurës goditi pranë malit Gob dhe USGS regjistroi epiqendrën që kishte qenë në një thellësi prej 2 kilometër. Sipas raportimeve nuk ka pasur ndonjë dëmtim në njerëz, as në shtëpi dhe biznese.